Mëngjesi së martës se ka gjetur të bllokuar rrugën në pikën kufitare në Jarinj mes Republikës së Kosovës dhe Serbisë. Forcat e policisë së Kosovës kanë qëndruar në gatishmëri gjatë gjithnatës pas protestave lidhur me vendimin e qeverisë së Kosovës për masa reciprociteti për targat e veturave të regjistruara në Serbi që hynë në Kosovë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë më 27 shtator nga kuvendi i Kosovës se ky vendim nuk është marrë me dëshirë të Kosovës, por është imponuar nga pala tjetër. Por qytetarët serb kanë bllokuar rrugët në afërsi të pikës kufitare në Jarinj si shenjë pakënaqësie dhe më 27 shtator kur ka nisur të zbatohet kjo mas. Sipas vendimit, vetura që hyn nga Serbia duhet të pajisen me targa të përkohshme në pikalimet kufitare të Kosovës. Këto targa të përkohshme po vendosen veturave në xhama para dhe prapa. Qeveria e Kosovës ka thënë se të gjithë shoferët me targa të lëshuara nga Serbia duhet të paguajnë 5 euro për targa të përkohshme dhe vlefshmëria tyre është 60 ditë. Ministri i Punëve të Jashtme dhe Diasporës në qeverinë e Kosovës Donika Gërvalla deklaroi se vendosja e reciprocitetit sa i përket targave me Serbinë është në përputhje me marrëveshjen e nënshkruar nga të dyja palët në Bruksel. Ndërkaq, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë më 27 shtator se autoritetet në Prishtinë po demonstronin forcë dhe se ata kishin interpretuar sipas dëshirës së tyre marrëveshjen e Brukselit kur njoftuan për zbatimin e reciprocitetit për targat e automjeteve.